shikues të televizionit Klan ju përshëndes, juftë të ndjekim Motin për ditën e nesërme në vëndin ton dhe kontinentin Europian. Si pas Meteoalb, masat ajrore të qëndrueshme do të përfshin pjesën më të madhe të Europës si pasoj e prezencës së një qëndre anticiklonare në Europën qëndrore, ndërkohë reshit të dëborës do të jenë të pranishme në Skandinavi, si dhe në Europën e lindore, ku temperaturat e ulta do të jenë mbizotruese. Reshi e shiu në sasi të pakta do të ketë në ishit britanik. Tani punjo me situatën meteorologjike në vëndin tonë për ditën e nesërme. Si pas Meteoalb, Shqipëria do të karakterizohet nga masat ajrore të qëndrueshme, ku mot me diell do të jetë dominant. Mesdita do të shpeshtoj vrensirat kryesisht në verilindje si dhe në juglindje. Edhe nata do të jetë me të njëtat kushte atmosferike. Përsa i përket temperaturave të ajrit, do të mbeten konstante në mëngjes edhe në mesditë, duke regjistruar vlerë minimale 5 gradë Celsius, ndërsa maksimumi në mesditë 25 gradë Celsius. Era do fryj mesatare me një shpejtësi 35 km në orë, në drejtimin kryesisht veri përëndimor dhe këtë të bëjë që në brigjet e Adriatikut edhe Jonit të kryohet dalgëzimi një balë.